Ndonë se reshet e shiut janë ndërprerë prej disa ditësh, situata e krijuar nga përmbytjet në fushën e Torovicës vijon të mbetet e rënduar. Rreth 400 hektar tokë bujqësore ndodhe në pushtetin e ujit. Kjo përmbytje ka goditur rënd sektorin e bujqësisë në këtë zonë, nga i cili e kanë të varur jetesën shumë familje. 4 i kam grun, 6 janë. Po, mai po këti. Po dhe gujtë se shokë kanë 1.30, 2.50, 2.50. Po, po, jo, kanë ikë, gjithë se kanë ikë. Kanë ikë se, i thonë, dhe gujtë e vete, dhe ditë i mboni në ujë, dhe do rinë në ujë, se shive, s'ka levi zujtë i hisë. Tres dilimi kom grun, të mytën besa, kërit, e tres dilimi onë. Fermerët thonë se kjo është një situatë që përsëritet çdo vit, dhe asnjëherë nuk janë kompensuar për dëmet e shkaktuara. I bëj thirrje pirë në rrugë, më rrin zyrë, po në zyrë komisionin, shofin damet se e bo. Mos mi lanë po mbastikon se mytët lesha edhe o burra me mytë badrenin. Se kjo knethë, dhajtë s'pa nëzo popi badrenin, se popi butë. Asë so konë kush asë ne kohëra, kush mëra pas po, kush asë si mos ishim hish shqiptarë. Ashtë katastrofë, me thonë sëtë. Shkaku i mos evadimit në kohë të ujrave në fushën e Torovicës është mos funksionimi si çduhet i hidrovorit të Baldrenit, pasi niveli i tokës ka rënë me rreth 2 metra dhe pompat nuk thithin. Si zgjidhje shihet ndërtimi i një hidrovori të ri në këtë zonë, projekti i të cilit është gati prej disa vitesh, por ende nuk është financuar nga Ministria e Bujqësisë.